Partia Demokratike denoncon se magazinierët e kompanisë së ndërtimit Salillari bëhen si me margjin nga Edi Rama, pronar parqesh fotovoltaike dhe koncesionarësh. Sipas zëdhënëse së antikorrupsionit në Partinë Demokratike, Genta Vangjeli, një javë më parë Këshilli i Ministrave me anë të vendimit numër 309 miratoi ndërtimin e centralit gjenerues të energjisë elektrike fotovoltaike në Levan Fier, nga shoqëria Albania Solar Power SHPK, me afat operimi 49 vjet. Dhe pronari i kësaj kompanie rezulton Angela Galliu, me profesion mekanik në kompaninë Salillari. Ky subjekt është regjistruar vetëm 16 muaj më parë, me një kapital 100.000 lekë dhe ka administratore pronar zotin Angel Agaliu dhe asnjë bilans të publikuar në QGB. Po si do ta realizojë ky subjekt të investi miliona euro ndërkohë që kapitali të lë për dëshiruar? Një gjë është e sigurt, që Angel Agaliu ka profesionin e mekanikut për makineri industriale dhe këtë detyrë e ka ushtruar edhe në kompaninë e Pollum Salillarit, Salillari SHPK. Ndoshta puthja romantike që vet Edi Rama nuk hezitoi të jete pronari të Angelit përpara kamerave, solli fat të mirë edhe për vet zotin Agaliu. E kështu Këshilli i Ministrave nxorri një VKM ekskluzive vetëm për të. Vangjeli thot se kjo skemë është përdorur edhe për babain e Angelit, Hector Agaliun, i cili nga një magazinier është tashmë një nga pronarët e kompanisë e cila ka marrë me koncesion triportin në Vlorë. Gjithashtu, e sigurt është se vllai më i vogël i Angelit punonte tek e njëjta kompani, Salillari SHPK, por gjithashtu dhe babai i tyre, Hector Agaliu, punonte tek Salillari SHPK me profesion magazinier. Madje aq të suksesshëm kanë qenë punëmarrësit e Salillarit, saqë vizioni i babait kapi majat e suksesit, duke u shtruar nga magazinier me pagë modeste në pronar të subjektit pjesë e koncesionit për projektim, ndërtim, mirëmbajtje e portit të integruar në Triport Vlorë, sipas kontratës koncesionare me të njëjtin objekt, të lidhur ndërmjet mije dhe koncesionarit në 29 prill 2022, me vlerë të parashikuar të projektit 44.9 milion euro. Zyrtarja e Partisë Demokratike thotë se të gjithë i dinë këto manovra të kundralishme, të cilat kanë për qëllim përfitimin e palishëm të parave të shqiptarëve përveç SPAK.